Nën kujdesin e veçantë të kreut të bashkisë së Fierit Armando Subashi është hapur në Fier edicioni 4 të ekspozitës kolektive Wilson Kilica 2019. Punimet e lërmishme të paraqitura në këtë ekspozitë kanë drequr vëmendjen e artëdashësve të shumtë, ndërsa për organizatorët ky edicion i ekspozitës kolektive Wilson Kilica mbart vlera të mëdha artistike, edhe për vetë faktin se këtë emër e mban edhe galeria e Fierit. Është kënaqësi për të gjithë ne që kemi kaq shumë shkrimtari, kaq shumë piktor, kaq shumë autor, të cilët tashmë në mënyrë konsekuente e frekuentojnë vijnë qoftë në ekspozita kolektive, siç është rasti sot, apo edhe personale. Është një kontribut i jashtëzakonshëm që i jepet kulturës, artit, dhe gjithë shoqërisë së Fierit, gjithë komunitetit të Fierit, për të rritur në nivele sa më të larta të gjithë sektorët e artit, kulturës dhe veçanërisht të artit të fyrë atje. Kjo ekspozitë është një festival të gjëri të kulturës të artistëve, jo vetëm në Fierit, por të gjëri një ekspozitë kombëtare, sepse e bëjmë gjësit në artistë në Fierit, në Tora, në Levati, Tirana, që prezentojmë të ekspozitë në dy sala. Është një ekspozitë që u pritet në artistë në Levati. Pjesë e ekspozitës u bën artistë të njohur, të cilët nëpërmjet punimeve të tyre i kanë shtuar edhe më shumë gjallërinë këtyre ditëve festive në Fier. Sipas organizatorëve, ekspozita do të mbyllë edhe siparin e veprimtarive për këtë vit në Galerinë e Arteve, duke cilësuar atë një kartolinë të vyer urimi për artëdashësit fierak dhe jo vetëm.